Që kjo bërë? Ja nisa me inqizu. Hej, të mbera, mirë se erdhët prapë edhe me një video tjetër. Ademi, knemi që doshëm. Mirë se erdhët për sëri në Panda Skins. Sot jam këtu me Alin, po Alia nuk o të këqyr screenin, o të lu LOL. Përshëndetje, Ali. Përshëndetje, nderuar. Përshëndetje, Ali. Edhe mi që doshën, nëse doni me pas 30% bonus, atëherë e përdoni kodin, promo kodin ADEMI04, ja boni qështu. Edhe po ashtu mundi marrë këtu në promo skin, i keni poshtë në description që to promo kode, që tash fitum e një covert. Këto për shembull me tërhek, adin na knaq, po këta të faqes zdi ama jepen që ta. Të shofëm sa kena fitu që 2 euro këtu atu shënu, ama nuk është 2 euro, miq. Na që sojna tash ja bojna qështu send. Edhe e shofëm, kësaj na mujna mja bo sell. Kështu që po, sot i kena 1000 dolar, kanë ardhë do kesa 3. Edhe, alo, po s'ka qyr Lego kanë bo, broda. Lego kanë bo. Bad Dog, hajde të shofëm qa jep ky Bad Dogi. Pi hopëm 5 Bad Doga, me një rani që shtu me start. Edhe që qa na ka dhënë 28 euro, që të 28 euro na kena mi pru që tu të mineri, edhe kena me shku këtu. E ja. Kthejemi mropa, shkojnë tash Pink Spider, pi hopëm 5 Pink Spidera. Qa po kalzon Ali ti nejsen? Kështu që jam të hup lek. Kam kundërshtarin e njëjtë. Unë e set, ai set të lu. Eee. Shkojmë tash me Ricky Nasa. Tash Ricky Martin. Ricky Martin. Ricky Martini s'na dha kur gjë, unë e tash këtu ja bëj 17 edhe shkoj që apeshe. Ja bëjna edhe një qështu. 30, super. Këto pe qesëm me një rani që tu se nuk janë tu ma qu. Nuk po ma qojnë këto skinin me një rani anej. Aha, s'kuni. Skinin nuk janë tu ma dërgu, se e din që une i nxjerri ma shumë. Alo e ka qatë problem faqja. Nuk u përshtot me çmimet e reja, është hala me çmimet vjetra. E që kjo faqe plot koverta mi ka dhanë, brut, do me thonë, kovertat janë, kanë skinat falt, brut, da, që i jep kje kështu faqja, po, që erdhita. I erdhita koverta, bruda. Hajde edhe një Spyro qetër, tash të duhet një gut knife, një gut knife, ma jep, hamamin tem, night wish më dha, hajde edhe një, hajde, hajde, hamamin tem, night wish prap, kështu një djem, e katërta e vërteta djem, e katërta e vërteta, e katërta e vërteta, night më dha. Bara qet, bara qet. Ja bojna që tu miq 6x edhe ma shumë se, ja. 5x pja bojna se s'po më pëlqen. Po, 7? Ajo jo, prit 5, 5. Bën qështu. Ma shumë se 8000 tham unë. 2000 dul. E kom di që del 2000 djem, po me qëllim s'deshta me fitu se shumë jëm të fitu në qëtë sajt. Me qëllim se s'deshta me fitu. Hajde, ran, hajde. Me qëllim zdeshta me fitu, thojka. Po me qëllim s'kom dasht me fitu. Tash 300. Tash ma shumë se 6000. Tash kom besu që kom me fitu, po s'fitova. Quna, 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 quna. Sot do e bëjmë. Sot do bëjmë ekstremin. Do bëjmë review ka emin. Ka jem. A, për pak, për pak, për pak, djem. U, për pak. U, për pak shite shpin. Shtene 800. U, për pak. 5 a 5. Qështu? Insane, bruda, insane. Nuk ka normal që kjo, që kjo veç normal sa. First class? Jo, first class, bravo, mos më jep first class. First class it, flying international, ta na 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 na. Këtu! Po pse, pse, faleminderit që në një, dhe në një, në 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 në. Vesht left the chat. Uuu, i argjova këtë paret, mo bre. Bravo Ali, ma ka dhënë një black laminat ma dha. Ups, më falni djem. Më falni. A me bo cut këtë? Te minuta e pest, prit. Okej, djem, këna tash në Apple Roll, i hapëm qëto Unicly. Hajde një Unicly të shofëm se qa po m'jep. O, Teleknife, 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 lema Teleknife, ama një Teleknife, një Teleknife, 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 please, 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 please. Teleknife, ja, tash s'ka Teleknife. Ursus. Ursus edhe Teleknife, ka farë nitje, bro. Ursus ose Teleknife, please. Golden Coil m'jep. Hajde. Tash s'ka knife. Tash s'ka knife, djem. S'ka knife tash. E kom di që s'ka knife. See ya later, ka sa skinin e kom pas me që si see ya later, bro. 95, okej, bereqet, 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 bereqet. A e tash? Kurgja. Kurgja këtu. Nëjse, si jena keq me këshyrë fell. Veç një klik. Edhe një bre? Jo. Poshtë kom pas me prek, u desht me prek poshtë. E tash të shofëm. Okej. Edhe nalt kom pas me prek, po nuk e preka. 7 euro i kena tash. Me qëto 7 euro, Ali, unë tash ko me hap një Raccoon Blade, ko me fitu diçka, fitova, nonsen, me nonsen së luj. Bravo, Adem. Bravo. Owl Cage, hajde. Tash këtu, po 90 cent, super. Ja bëjna këtu 3, edhe veç e shumë. Hajde, ma pak se 3 mi thojmë. Nuk dul ma pak se 3000. Tash shumë pozit keq jena. O është ma pak se 3000 ose ka me kon diku 4000 djem. Amo unë e rrezikoj që është ka fërskini pa lidhje. Unë thom që është ma pak se 3000. 3000 dul, bruda. Super, super. Këtu ja bojna 2, ose jo. Ja bojmë 1.5. 1.5. Ali, a del ma shumë se? A, që tu pak riski. Ose duhet me dal ma pak se 6000, ose duhet me dal ma shumë se 3500. Ali, ma pak se 6000, a ma shumë se 3500? Qa po thu? 3500. Ma shumë? Po, se 3500. 3900. A fitove? Po. A mo prap kisha fitua dhe këto të kisha prek kisha fitua, Ali. Po dhe, se ma pak se 6000. Po, a mo të kish dal 8000 e kisha hup. E di, e di. 1900, bravo. E tash Ali a thu ma pak a ma shumë? Se apet një shifrat e njëjta? Po. Blablabla. Po njëjta atë. Ma shumë se 3000, ma pak se. Njëjt do me thënë me kliku, a? Po dhe? Hajde Ma pak shka. se 6000 po ne. Baby, tell me what you wishing for. E hupëm se dul 2600, u desht me bo ma pak se 6000. Po tash dhe në fundin e ma pak se 6000 po nejse. Po dhe po, e dita, kur the ti e dita që ka me dal. Nejse Alia mi ka hup 2000 euro. Se 2000 euro. Se 2000 i pota. Ju 2000 i po të shtina? 1000 kom pas, e fitova një Fire Serpent, edhe e hupa tash. Ja po dalli, ja. Pak. Pak. Nejse djem, linkin e Panda Skinsit e keni poshtë në description. Faleminderit shumë që keni pa këtë video, mos harroni me bë like, share, subscribe, follow Instagram Ademi Knej, subscribe edhe Alice Mjekroshit. Ju dua shumë, shifëm me një video tjetër edhe bye bye!